Mirë më nëgjej se me dhe në studio. Mirë më nëgjej se i uh, konja. me keni qenë gjatë mujt gosht dhe patë të thonë që e në gjandë jetë shmërije me ardhë dhe gjithë shikuzve uh, të emisionit më nëgjesit mi u tregu për gjatë një muje se qysh kanë me qenë temperaturat në vendin tonë dhe ashton dole për dirit dirit, të të që të, që në e mbajtet me tini. Fajmderit shumë. Fajmderit edhe ju vrëftesën, naturisht që t'mu e knaci që t'jem në studi të kanë Kosovës. Fajmderit. Kshu... Mirë, apo njësim fillimisht me një mui në shtatuar? Po një meni around up, përthojmë, të shtatuarit për mledhje. Kajja, që a pili pas në shtatuar, ka ka pas? Mirë shtatuarit, do të tonë përdimit ke pak këgjasi mui ngrëhte dhe trishon, edhe një periudhë kjo pak ma e gjatë kur nuk pa trishon, mm -hmm. po trishon të kjetë ma të shkrihon dhe ditë që në fundit. Ta shë, në, në, nëse mujim slajtën -në e parë, nëse mujim e parë, ta temperatura mesatare për mujim shtaturët, do të të si pas për programit për ndryshime mm -hmm. klimatike Kopernikus të Komisionit Europian, për teritorin e Kosovës ka qenë 17.8 gradë Celsius, apo 2.4 gradë Celsius ma e do të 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 për mësratarëve që bohën për viteve në po. minën që në të të dhe 2010, në është taj, të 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 për të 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 vrejet që në gjitha rajonin ka qenë për 2 dhe në 3 gradë Celsius. E so më përkujtu, vera ka qenë pak ma e freskë. Mm -hmm. Të thotë, ka qenë brenda vlerave mesatare, në vetëm 0.1 gradë Celsius në bi këtu mesatare ka qenë, mm -hmm. po të ashtë shtaturi filloj me një, <laughs> me një ndryshim pak ma, ma, ma pozitiv. Për të reshuna, shumë a nivel të vendit ka qenë dikun 54 litra, që është brenda vlerave mesatore, Mirë po, mund me të më fatë po të, të slajdi por në hardë, më thë në onën e... E, presim regjim e alëshua dhe këto fotografia <laughs> të të shohem, edhe kuptojmë paka shumë se për qëfar për po flitet, pra kemi pas të reshvula të shiut normale. Po, normale, edhe pse që këtë dhe ditë që në fundit në, në pjesën për dimurit vendet, më thë në duka gjendë edhe në, në visët malure në bjeshtë të nemëna, ka pas ma shumë të rishën, në disa rast edhe për 60 litra ma shumë të rishën, dhere sa pjesa lindurë e vendit, do të të rafshi Kosovë, sa në Morova, kam pas ma pak të rishën, dhe të kam pas një anomali negative. Për gjatë mujë të gusht, kemi pas një jashtë zagonisht shumë të rishën. Për gjatë mujë të gusht, ka qenë në kundër ta, do të të, për gjatë mujë të gusht, ka qenë pjesa lindurë, do të të bashkë pjesa gjilonit, Prishtina edhe veriju i Kosovës kanë pasë ma shumë të të rishonë, sa pjesa du gazinit. Po kjo besoj që kanë diku përshka këtyn ciklonave që kanë orë ma shumë për Adriatikut, për Italisë, kanë pru ma shumë në, në, në të në këtu pjesë për ndimurës, sepse edhe edhe për hartës, edhe në hartë vrejet, shtrirja ma shumë të ka qenë në pjesën verjurët po, po, të Shqipërisë. Përshyla... Po, të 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 këtu mundëm e me po në, në, në e majtë ashtë të povrëja në ato të trejshënat, mm -hmm. me, me në gjyrë të kaltër, vrëja dhe të thëtë sa so, ma shumë trejshën ka pas pjesa verjore e Shqipënis, pjesa përndimur e Kosovës dhe mali zi. Në tjetër është temperatura, anomalia, do të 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 ndryshimi, vrëja që është kejtë e kuqë, do të në kanë qënë temperaturat matë nolëtë. Po të ashtë, që shanguat këj mëj, muj, muj në shtatorë. Të slajdi dytë, mundëm me po... Ashtë kjo? Po, po mundëm me po temperaturat për trajtojnë e Kosovës për viteve 7-9, të të derin 2020-ën, të ashtë 2020-a vrejt është 2.4 gradë Celsius, po përndrysh është shtatorim i pest ma ingrët uh, pas vitit 2011, një nënëse në të katër dhe 2012. Do më dhe kemi shtatorin dërë shtatorit më të ngrët, a pas po, shtatorit më të ngrët? I 5 të të është në anglisë nëse morim vetëm viteve 79, së për viteve shtatë e nënë, sepse për, për momentin uh, kjo shërbim, kjo program i Kopernikusit i ka ko shënimit për viteve 79. 79 nënë këtu mundet më po dhe të dekoda e fundit, dy shtaturat më të ngrët kanë qenë në, në vitet 2011 dhe 2012, kur anomalia ka qenë dhere ofër 4 gradë cilë cilës më e nëzitë. Êshtë të, në mm -hmm. të slojti i tretë është dhe një analizë që bojnë, që bojnë, që bojnë për këti shërbimit Kopernikus është e, i periudhave 12 mujore, për temperaturë dhe për treshuna. Dhe të të këtu mirët periudha 5 të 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 këti viti, uh -huh. bëhat një mësatare, edhe këtu edhe më ndëj analizuat, për të vrejtë të të efekti në ndryshime klimatike, po të ingruhjes globale, për, për më po për më po ma mirë. Qa ndryshime kemi? Do thot, në pjesën e përme janë temperaturat e posht janë treshunat, në pjesën e përme kusht endë nuk beson <laughs> ndryshime klimatike, mundet të po për vitet e 2007, nëse si shuaj ma kodrë ato dhe lugjet janë këtë në kusën, do të të janë anomali pozitive. Do të të pej viti 2007, temperaturat janë gjithë mund një matë ketë, e, ketë, këti, dhe, mu ju, dhe, në alta. Për saj për këtë, Sëvaj për këtë këti, kësoj për jullë dhe mujurë, kësoj për të të pi të tuaj në shtaturë, pi të vitit kalumë, oh. ka qenë një plus një pikadër gradë Celsius, që është në që në, në vendin e dytë mas për 2016-2017 ku ka qenë 1.5 gradë Celsius. Po, do të të në përgjësi këtë trend për përputhet edhe me edhe me matjet që janë edhe për institutit hidrometeorologik uh -huh. që do të të dy dekadat e fundit ka pas një trend 1.4 gradë Celsius, 1.5 gradë Celsius në rritje temperaturës për stacionin e Prishtinës. Po, okay. kjo do të të dhe nivel të Kosovës po vrejet këtë trend që është në gjithë mund në nëritje. Po kemi shumë ullje uh, dhe ngritje të herë pas herëshme të temperaturave, një ditë po e kemi matëftat të nesëmë në shumë në zëtë, ose edhe gjatë ditës, branda ditës. Uh, A është ndonjë ndryshim edhe kjo apo jo? A është zakon? Jo, këto e mundet, mundet me qenë zakon, të ta është zakonisht mund, uh, cka në nënkuptuar të ndryshimet klimatike, mundet, mundet me qenë pak matë mat përsëritur, matë shpeshta, edhe të tash për të për momentin, në gjithë është tendenca që me ra sasija të rishënave, mi për të slajdi i dytë këtu poshtë, kë ku janë të e ka një farë trendit vogël të rritjes. A kemi rritje të rishënave? Ka pak, për momentin, për momentin është kjo. Kjesa poshtë janë të rishënave? Të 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 këtë për... dy e fundit, Ka pas pak, ka periuda edhe të thatsis, për ku maskoj ka edhe të reshna pak ma, ma shumë. En, duke krahasu për shambull në, nëse shuajmë pjesën e pjesën e e aty e, një një pjesë ku është këtë me me anomali negative, me të kuqe, po, janë ato vite vite të, të fundit të 80-të dhe 90-të kur ka veçanë një thatësi më as të zgjotur në Kosovë në edhe dhe liçanat akumuluese akumulu kanë pasur romjet nivelit. Po edhe këtë këtë herë për shembull viteve të fund këto dy vite të fundit ka qenë një periudhë të thatësisë. Mirë po këto tash nëse mundet bash çort më vret në fund të grafikonit. Shihet se gushti edhe shtatori kanë e kanë bërë trendin pak pozitiv. Do thotë tash ka domethënë më thon, ma shumë trishën edhe besoj çaj trend nosa mundet më mbajt edhe shumë e arshëm ndoshta mund me pas halo të rish në edhe na janë të nevojshme të rishurat po natyrisht nuk tash, janë të mjaftueshme ato që përbutësi, kanë vajzat kushte për bujqësi ndoshta me pas edhe shumë të rishur nuk është edhe fort mirë për soi për këtë u u u në vetë është më mirë ujë, po është më mirë <laughs> ne kemi edhe diçka tjetër më duket ë uh, që kemi sjell po kështu desha vetëm me, po. me me cik do thotë fillim me cikën që do thotë këtu të rishon kanë qenë ma shumë të shprihu na në brendim të vendit, po. po edhe që këtë trend vazhdoj edhe në fillim, edhe në fillim të mujit, dhe të rishon atë që kemë për pa ditë për dje po. në, në pej, ku Vërshime vërshimet e, e mloja që kemë, si mas institutit i domethologik atje ishin registru dikun 76 litra të do të po thuj se gati për dy muaj me thonë të rejshën, a rezistu vetëm një një ditë. Vetëm për një ditë. Ndërsa, si mas lesimi dhe sa si të lejture në për zonat bjeshë vetë nemuna, ka pas të rejshën edhe përmi në qënë litra për mitra katurë. Dhe të të ka qenë, ka pas shumë të rejshën a këtu ditë. Dhe më djë. thonë, qasë ka ronë gjatë mujtë gusht, ka ra vetëm për një ditë. <laughs> për, për më nëjë, gushti ka pas të prapë prapë, ka pas, nuk a gjimë për ju, Jo mja, të jo mjaftushme. Jo si para dy ditë vetë. Po këto të rejshme dhe tash e kanë shtu. Po bora, kur kam në roa bora? e... Tash... Po bë, bë, vazhdoj për... Një parashikim pak për vjesht, do të deri ka fundit e tërët, mm -hmm. se vjeshta meteorologike ka fillu për shtaturin, do të të fillan. Nuk fillan për një zëtë një shtaturit, që është një suet astronomikisht, po kja meteorologike fillon për një shtaturit. Do të tash, Tu ditë, do më dhëmë pisët, erë që erë dhe një valë tashë tre me treshën, a kemë edhe një dhe ditë me treshën, edhe disa periuda me treshën, a kemë ditën e ejte, edhe temperaturat kanë kan fillu me zbritë, se këtu ditë pa më dhe temperaturat në altë, ma në Prishtinë a rritën dhe një gradë Celsius. 27-28. 27-28. Po, në duka gjenë, për rrasë të zonës Rahovecit edhe Prizrenit, kam rrë edhe në 30 gradë nuk është Nuk është ndo një event jashtë normali, sepse ka për ju në fillim të tuaj të mundet me arritë 30 gradë, cilësus edhe në Prishtin ka posë para do viteve. Mm -hmm. E kështu do të të tash temperatura të zbrisën pak për ratë vlera mësatore, ditë nëjtë e është pak ma mëftëft, mundet me zbritë edhe në 20 gradë cilësus. Jo, vëtë arshme do të derim fund të turit, temperaturat mbetën pak me vlera mësatore, maksimalet mujnë më luhat për 15 dika 24 gradë Celsius. -huh. Soj, për këtë rejshunat, rejshunat dhe t'jem pak mbi vlira me satoj, do të të dhe këj muj mundet me përfundu me ma shumë të rejshunat, <laughs> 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 po, me ka dukazinje, vis po vërtatua të ja. Po, shpesojmë që veç vërshime të mos këtë. Ja, shpesojmë e lona, shpesojmë e lona që mos të ketë shumë të rejshunat, të rebeshme kështu, të furishme, se me vërtet ato pojmë pak ma, ma problematike. Tashë, shë, sa përket mujëve të tjerë, do të të nëntuarit, sepse nëntuar mandej edhe përfundon vjeshta meteorologike, edhe pi në dhe fillon ajo dimrore, stina, stina dimrit. Tashë, shë, si mas parashikime të, këtë, të qendrës mes, për parashikimi a fatmes me Evropionë, vlerat mësatore pritët me qenë në kënë rrëth normalit, pak minë normalit për gjysë gradi, gradin i grad Celsius, edhe tëreshunat do të ketë për të vlerave mes atore, kështë që paka shumë përbësoj që këtë trend i rritjes tëreshunat do të vazhdojnë, edhe nuk keme pas shumë probleme. A ka mu konzideru se një vet i shiot? <laughs> të pak po të ngurit mu 3 mujori fundit, 4 mujori fundit. Do të tëtë, nëse, nëse ka tëreshunat dheri në fund vitit, atër mund me thonë shlirit një 6 mujori ka pas tëreshunat mira. Një një e, soj për këtë përbërgjë e, e shtru të pytjen, tashë zakonirë, do të, të në këto parashikimet përjapet një një trend është dikun ose fillimi i nëntorit ose fundi, ose ka mesi i nëntorit mundet me pas të rejshën atë pak ma qëndrushme që si mund me kryu në i fashtë rejse se për nëjshë në të tërë të mundet me ndurë dhe me pas të rejshën atë vore, ma dje mash bash zetën do fotografi para 3 vitësh me 7 të turë 2017. A jënë të topi kërështë të të qëpojshojnë. Këtë do të të janë më nëgjezën e 7 të turët 2017, në Prishtina ka qenë e mbullu pak me buërë. Po fjasin pra për 7 të turën, e qëllit vetë 2017? 2017 para 3 vjetëve, nesër mbushën 3 vjetë, kur Prishtina ka qenë e mbullu me me buërë, dërsa tash para 2 ditëve i këshim temperaturat 27 gradës, 28 në kërështë shtetë. Interesant të ndryshimet uh, nga vitin vetë. Shumë. <laughs> Shumë. Uh, mirë, me ndemë tash, e kemi edhe një të në këtu uh, më në studjet që zakun e shtë e japë modin, 3-4 herë branda e mësoni më nëgjesit. Gjatë gjithë filimit vitit ka qenë Gjakova, qyteti ma i ngrotë. Tash këtë periud dhe kemi Prizrenin. Jok... Si pas parashikimeve t'ju, ja cilë është qyteti ma i ngrotë i Kosovës, Jok... se kemi një dilemë këtu në programë më nëgjesit. Statistikisht me, me shiku dhe të të pri statistikave, Prizreni del pak ma, ma i ngrotë, mirë po, kove të fundit pak shako mujtë me vrejt edhe prej matjeve të stacionit automatik që e ka institutit në mm logik -hmm. në Prizren. Në tashtë edhe në kove të fundit është të edhe në edhe në Gjakov. Gjakova pak ka një farë trendi ma, ma të nalë temperaturës, dhe të të shma e nalë, edhe pse modelet para shiku Gjakova jepet si me, me temperatura ma të nalë. Andaj edhe të parashikimet kur jepni edhe ju këtu në klanë Kosovë, po të gjithë kun kur jepën, Gjakova po. gjithë mund e lëma e ngrotë. Gjakova <laughs> e kuqe e ngrotë. Mira presim edhe një të